Po, pa mas, po të, nëse ke një raport shoq, apo çfarë sa ti më herët? Po ke vendin në rëndrim, masanej ti ke pas një raport shoqëror me mua për një muaj e gjys, e ti sot po vjen më thonë që unë kam bërë lojë me Benitën kundër teje. These things nuk përputhen. Unë e di pyetje të bona, di pyetje shumë të thjeshta, cilën e kanë dëshmu, që ato që unë e kam mendu. Unë s'kam lujt me Benitën kundër teje, në pikë. Të ndash besojnë, tash mos e beso. Atë natë shumë mirë ke pa qysh ka rrjedh, edhe kena bë hajgare e ton kohë normal që nuk ta qetën klip aty që jena të bë hajgare, që jena të thonë që jena të bë hajgare, we're just laughing. Ton kohën. Normal. Si të klipi E a jonë. mendon ti që unë nuk kisha mujtë me po si Benita, me thonë në të që unë nuk kam me pëlqen për topi, me ardhë mas dy dite me thonë ty, me ty ty më di që unë s'kam pëlqen me ty, edhe Më të me bin shfrytzu vetë. atë moment. Më të bin vetë. Yeah, po, it would be fake. Okay. A po qetë edhe munja? Tash, një këto zgjedha, është si sinqerta sa është. Ja, pa qumsht. Faleminderit, më fal. Që edhe unë s'kam më pëlqen për ty, hajde të jam se. It's good, it's okay. Po s'kam nevojë ju me pas pëlqen për mua. Ama raporti shoqëror, I still feel it. Edhe unë ta them, se të du të mirën. And that will not change. Po marrë parasysh si kam shku loja. And then it's gonna be up to you. Këtë nëse ti mendon që unë e kam bërë lojën me Benitën kundër teje, raporti shoqëror nga ana jote nuk ekziston më. Ti i ka fol shumë gabim. Se? Ti mas po në momentin që dash, që mu të më të shtu edhe me më thonë mu, që na dyja kena përdor ty për inat që kena njëna me tjetrën, ai është gabimi më i madh që ti ke bërë. Kam qenë argument për inatin tuaj. Më i madh që ti ke bërë, edhe nuk kam e harru, që nuk kam e harru që fjalë, edhe shumë okej, është mendimi yt, faleminderit që e keni sinqert, po se Evi ta harron çdo fjalë, jo. Si që une jam në gjendje për inat, që po të ke, ndaj dikujt me qitë vetën në pozitë, Në tash kështu, pa tjetër keq kupton. Pa tjetër keq kupton, unë ta sqarova më njëherë, Eli, se edhe e pash që je e kuptove ka gabim. të zduhet. Eli, e kuptove gabim, unë ta sqarova më njëherë. Nëse ti do me marrë fjalën e parë që thash për bazë, që nuk është i vëlla mirë, it's okay. Unë thjesht po të them, nuk thash që ti më ke përdorur më për lojë, sepse di që nuk e ke bë, ama që unë jam kanë argument për inatin që kemi pasur dy apo. Unë me mund të këtë punë mas kisha përdorur për lojë. Po, Po të them gjë, është pjesë jote, ja ti vendos për vetën. Ama unë po të them, unë jam kanë argument për ju dyja më po, ka. ndërgjegja jame nuk e lejon, me vetë me thonë që unë e di që ai njeri nuk ka lujt. Ah, tash e din që s'kam lujt, e tash këtë vazhdo që unë e kam lujt kundër teje. No, unë jam ka falë foli për veti lidhe me E atë, për mua, e din ti. për ty Klodi e di ti mas mirë. Ty nuk kam me mënyrë në këtë aspekt, as që jam ka du me mënu në atë aspekt, as që jam ka du me ty. Po se, Sa ka me ma për raporti shoqëror jam atë të. Edhe unë e kisha edhe ti mendu, edhe unë mendoj, edhe unë se më thonë, ti do të të më të jam këtu edhe unë e lojë. E të shumë të të Ama, që është unfair, edhe e kupton të gjithë. Nuk problem me përse të në me diçka të Okej. Mo me mohu faktin që unë kanë argument për që ju dyja mu kap, s'mund. You know that. Hajde një argument që e kam ditë kundër. Thash që ke gjujt. Hajde. Po thash që unë jam kanë. I am kanë, Mua një moment ti e ku argumenti jam. I am Ti e ku arsyeja jam. argument. Ju dyja, sa Se e, direkt. Unë e një edhe të lëndrimit apo thonë, unë ty të kam ti vetë ke pranu. lidhje me to. Ti vetë ke pranu. Asnjëherë nuk hajde të vazhdon të mu kur jam shku në të limita e kupton Klodi. Nuk thash, a thash që ke shku? Unë A thash që ke, a thash që ke shku? Se tash s'du të me ta me fol, a thash që ke shku? A thash që ke shku? Ashtu i ka thu, po. Kur thash? Unë jam kon argumenti. Jo, unë, me sinot, Nuk jam kon argumenti. unë me sinot Ti je që, kon argumenti saj. okej, A jo mu... unë thash jam kanë arsyeja që ju dyja jeni kap. Unë thash jam kanë arsyeja që ju dyja jeni kap. Po, Arsyeja saj. unë thash jam kanë, Unë i kom thonë asaj shumë mirë që zëra. unë e unë me foli me ty. Unë e kam personale me ty. S'ke nevojë me më as ty unë, as Klodin. Daj ata dy, ata janë Okej. diçka tjetër. ama që unë jam Se une, nëse ti, unë me Klodin, edhe mu më bën ajo mu më keq, mu i nati jam nuk pa lejon marrë të tjerë. Edhe me të gjithë, po jo gjuna Klodit. Exactly, pse më gjuj mu? Okej, po tani mu su që Klod. s'kom përdor ty. Kur të krysh me Se këtë po lugën kisha e përdor ty, kisha përdor ty, e kisha pusi ajo edhe e kisha gjua se Po do një kohë të gjua ajo mu. E kisha fol fjalë të rënda që shpo më fol ajo mu. Jo, ti i ke fol. Unë i kum po edhe Ha, unë i kum fol fjalë. femën e letë, ata i ke hap kam Klodit, në të së më të mirë, ati din shumë mirë. Ama ti nuk e ke bo që i ke mendu me të vërtet. Kjo kanë reagim, ndikum prej, si që ti, edhe ta citoj. Toni, Paçi, të lutem paçi, se kontrolle s'mundi më. mikrofonin. Unë të thash jam kanë arsye që ju dy jeni kapë, dhe ju dy shumë mirë e dini. Pse po prekesh? Unë thash që ti ke shku të ajo me sulmu, ty më përdor mu si arsye. Po nuk ta thash. No, okay, you listen. I'm listening. Po normal, se jam ty të fol. Po kuptoj. Qysh, qysh më bën thonë me fol. Shumë mirë, sa herë ta kam qenë të fol. Ti mu vetëm më lënë me më kuptu që të ty ndikojnë njerëz. Është fakt. They do. Kom vendon me marrë si arsye njerëz të tjerë. No. Nati, në këtë rast. No, unë të thash arsyen tem, unë të thash në ty s'kam lujt ki. Fakti është që Të thash shumë mirë, me ty s'kam lujt. No, it's not okay. As pak, beson. Është e madhe për ty. It's not. Kur ti vjen, Zatonë, po. e ke beseta sqaruese, e dy herë që ke beseta sqaruese, i thu dhe gjana, që është shumë në rregull me i mendua me i pas, ti për veti, nuk mundesh me thonë it's okay. it is, a mos po ndryshon me sa shtu. Jo, vesh e ban ma keq. Po dhe, ma keq ka unë ajo, se për mu prapë si prapë nuk ndryshon gja. No, me lëndrimin kam pas keq kuptim, për raporti jam me ta nuk ndryshon. No, ne, kam, unë 100 herë kam thënë, raporti ndërtohet jashtë. Ti nuk hiq se me ndryshu raportin, unë se s'kom gabu. Se ti ka? Unë nuk kom gabu. Unë nuk kom nënçmu as për shpirtin se E unë kam nënçmu. unë nuk të po gabim. Unë nuk të veti, unë gjurë me atë një tjetër. Jo, unë nuk të dua dhe të unë E, it's okay se për një kafshim kërkosh sa ti të thonë gjo. Mo, nalo, it's not a big deal. Okej, e mendon ti, Po, unë e mendoj. që një, unë e Po, edhe unë atë pjesë e ka- e sqarova. Po, e sqarova atë pjesë. Ti je kap, je të mu kap mu sepse atë natë unë nuk mujta me sqaru diçka tjetër. Biseda sqaruese që kemi pas, e tjera. Ama, be shyqyr që dhe Labinotit pas ka thonë, që edhe moment jem nuk e ka një letë. E unë në atë moment do të me menu diçka tjetër ma shumë. Sa zveti se menova. E të në të gjithë falje, jemi. Apo des. O Allah i valla. Shiko, ti më bëna, nuk e din ti. Dhe i të bo bukë kë, që të moj bile. Është nga daç, është shpejtësi. A, po omël, marrë e tundë. Edhe do. Edhe unë interesant është po. Sot njëjtë jena. Ti vetëm dhe i të të tyre që ka të ka Okej, e ti, që e një vetë si Që janë qëta? Kam kërku falje ti apo kam kërku falje unë? Unë e kom kërku vazhdimisht, Edhe unë e ty. unë Tani po... pse po ma Ej, apo më këshyr? Kena gabu, kena... A këshyr. Kena... Këshyr. Klodi, të lutem kontrolle mikrofonin. Qa me kontrollu, vlla? Kena lanë hapësirë për keq kuptim, dhe that's okay. Ama të raporti shoqëror, Sot më ka qitë një kërcime. unë nuk e vend.